sepse Jordan, një pyetje profesionale. Që 289 ta po. Po po, po a mundet organi legjislativ të pezullojë një vendim gjyqësorit? Jo, po nuk ka pse. Jo, po ta pezulloj. Ai vetëm nuk e ekzekuton. Është shumë teknike për ata që po na ndjekin. Po pra, mund parlamenti të mos të urdhëroj mos ekzekutimin e vendimit të gjykatës? Jo, thjesht nuk jesh pengimë shvepër penal, pengimë ekzekutimit të vendimit. Perfekt, jo, s'ka lidhje. Si s'ka lidhje? Shiko, as ata vet kanë përshtypjen, nëse është ky skenari se duhet ta kuptojmë se çfarë duan bëjnë. Ata janë futur në tomina. Skenari i prokurisë mund të jetë. Ata e ke fjalë për spakun. Ata kanë hyrë në tomina. Skenari i prokurisë mund të jetë ky që ne kemi marrë masën. Por ne nuk e ekzekutojmë pa na dhënë le, ku vjen. Po ata vajtën për ta ekzekutonin dje. Jo, ata kanë vajtën. Jo, po fakti kryer ata. Kan shkuar për ta njoftuar. Jo, për ta ekzekutuar, për ta kaktuar me asa. Po më e shiko, ç'është ekzekutimi dhe njoftimi? Po ky është burg. Gjëra të ndryshme. Logjia e ndryshme. Është burg. Njoftimi nuk e bën. Për detyrim paraqitje bëhet në një seancë. Njoftimi me paraqitje, njoftimi bëhet. Masa detyrim paraqitje njoftohet me gjykata direkt personi ndaj cilit është dhënë në mungesë. Po dakord, po dakord, po ata kanë vajtur dje. Tjetër njoftimi, po nëse ata do kishin shkuar dje dhe do i thonë na jep dhe pasaportën, atëherë do quajë ekzekutim. Nuk e di se çka do. E po se do të konsumuar kjo gjë. Do të ishte konsumuar çoftë edhe për të parë çfarë do të tani ju a them unë. Po të lutem shkurt se dua të vetet e bledit. Domethën mirë të kalosh të gjithë, por kur më ke thirrë mua, un jam un profesor zoti Berisha politikisht, ai zotëria profesor juridikisht. Patjetër. Atësh dëgjoj. Tani shikoj kjo. Kjo është vendimi kryetës Tiranës. Ku ke median? Ku ke televizor? Do ta kthej do vim tek dosja. Jo, pa merak, mund ta kërkoj se është në regji pamja. Do më thënë nuk mund ta. Magjej çik ka, ja fokusoj, kush e ka? Zoti nuk ka. Mund ta. Jo, po dua ta fokusoj patjetër. Jo, ja kam drejt. Ja ku, ja ku. Por çdo shqiptar shife. Po. Kjo është leja e KRTRSH së Tiranës e firmosur nga Edi Rama. Pra lejen ja marrë për Maltezi për zhvillimin dhe pronës dhe 5 familjeve tjera Tiranës, ja ka dhënë Edi Rama dhe jo Sali Berisha. Po, po, kush e kanë... Sepse dhejnë të shi po thonë ja ka dhënë Sali Berisha. Zotin Oka, kush e kanë zirë këtë pronë nga shtetë? Edi Rama. Ku është dokumenti? Po, e ke nga kompleks sportiv në Trual. Ja ku e këtë tjetër. Shesh ndërtimi. Nga të bëjë shpërë. Prit. Ka qënë prona ushtris? Jo, një da po, e ka hejtë ish presidenti si shpërë. Si shpërë të nga muri është. Ta shërëj unë. Tjetra. Ish presidenti Mojsiu. E ka hejtë nga plani për apjes forësave të ushtris. Me kërkes të kujtë? Me kërkes të ministrit Anastas Angjeni dhe të ish ministrit socialist mbrojtës kush ka qenë nuk e mbaj mëndu. Atëre, më sharo diçka, po prit një sekundë, për një ta sharojmë. Pra, pse zoti Rulli edhe zoti Mediu, kur janë marrë në pyetje nga SPAKU, flasin për vitin 2007 dhe thonë që ende nuk kanë marrë vendim se çfarë do të bëjnë me këtë pronë, po diskutojnë dhe Ministria Mbrojtjes dhe Ministria Ekonomisë se cili do ta marrë vendimin për ta nxjerrë nga pronat shtetërore dhe për ta dhënë privatit. Jo, ka një do të kuptoj, do të ndajmë disa gjëra, Jonita. Të lutem, se do ke drejtë që ato që se je pa qartë atë se s'ke. Po jo, nuk jam e pa qartë, kam lexuar dëshmitë me detaje. Jo, po, shiko, mund të lexoj ti dhe unë dhe mund të jemi të pa qartë. Po pikërisht. Tash i tash. Prandaj them mos të nxjerrim gjëra nga konteksti i tyre më në mënyrë më të përgjithshme. Nëse merret vetëm nëse merret një deklaratë. Injorohet procesi tjetër, ai nuk është një proces që ka bërë vetëm. Po pikërisht pra, edhe nëse nxjerrët një dokument dhe nuk shihen të gjitha në vazhdimsi, mund të përdoret dhe të keq kuptohet. Jo.